Mirë mbrëma shikues të nderuar. Në përvjetorin e 18 të rënjës u përkutua dëshmori Besim Rexhepi në Komoglav të Ferizajt. Aty u çmua lart vepra dëshmorit Besim Rexhepi. Gjithashtu u shënua dhe dita e shkollës së këtij fshati. Kryetari i komunës së Ferizajt Muharrem Sfarxha theksoi se komuna e Ferizajt po punon edhe më tej në zgjerimin e hapësirave shkollore edhe në zonat rurale. Në fshatin Komoglav të komunës së Ferizajt u përkujtua sot në përvjetorin e 18 të rënjës, dëshmori Besim Rexhepi, si dhe u shënua 71 vjetori i themelimit të shkollës së këtij fshati. Në shënimin e kësaj dite i pranishëm ishte edhe kryetari i komunës së Ferizajt me bashkëpunëtorët e tij. Kryetari Sfarxha me këtë rast tha se përkujtimi më i mirë që u bëhet dëshmorëve dhe heronjëve të kombit është realizimi i detyrave të secilit nga ne. Ai shtoi se sa i përket arsimit, komuna e Ferizajt po punon në zgjerimin e hapësirave shkollore edhe në zonat rurale. Qeveria komunale po bën gjithçka që është e mundur që të realizojë tër objektivat e veta për zgjerimin e hapësirave shkollore në veçanti në viset rurale që kanë një koncentrim të madh të banorëve, siç është fshati Komoglavi, cili vlen si një nga vendbanimet më të mëdha jashtë zonës urbane të komunës së Ferizajt. Prandaj edhe nga kjo vëmendje ne po bëjmë investime në ndërtimin e një shkolle të re, e cila sigurisht do t'i plotësoj kushtet më mirë se sa këto. Aq më tepër me këto rezultate në gara ku ju po identifikoni dijet të veçanta të nxënësve, duke zgjedhë madje edhe klaset më të suksesshme. Kjo tregon për kultivimin e frymës garuese, përmes së cilës ne dëshirojmë që të zëm dije më të mëdha, që është edhe qëllim edhe synim i çdo shkollë. Veçanërisht më vije mirë që ne sot po shënojmë edhe për vjetorin e dëshmorit Besim Rexhepit, i cili ka rënë në njërën nga betejat më të lavdeshme të thyrjes së kufirit dhe heqjes së atij gurit të nëmun i cili ka ndarë Trojën shqiptare. Kam një informacion që pikrisht ai gur i cili shkilet me këmbën e komandantit Agim Ramadanit sot gjendet në muzeun e qytetit në Ferizaj për shkak se është një nder për gjithë ata djem e vajza që kanë marrë rrugën dhe ju kanë bashkuar brigadës 138 të thyrjes së kufirit në Koshore. Edhe drejtoresha e kësaj shkolle Hidajete Imeri tha se besimi me shok janë simboli përjetësisë, atë dashurisë e sakrificës. Ajo gjithashtu foli edhe për sfidat dhe sukseset e arritura të nxënësve mësimdhënësve të kësaj shkolle. Besimi me shok shënuan fitore më kuptimplote në betejën e Koshorës, duke shembur kufirin që për një shekull e ndaj padrejtësisht popullin shqiptar. Rënja heroike Besim Rexhepit përjetësisht do të mbetet në historinë shqiptare dhe në këtë tempull të dijes që e mban emrin e tij. Në këtë vit shkollor, shkolla jonë shënoi suksese të mëdha në garat e diturisë, në lëndën e kimisë dhe të gjuhës angleze. Shkolla Besim Rexhepi zë vendin e parë në Kosovë në garat organizuara nga Kolegji Mehmet Akif, ku shkolla jonë shpërblet me medalje të ardhë. Gjithashtu medalje të artë marrën edhe 4 nxënësit finalist, ndërsa si shkollë në garat e gjuhës angleze shpërblemi me medalje të bronzë. Këtyre sukseseve të vazhdueshme i prin puna e palëshme mësimdhënësve tanë. Të pranishmit i ka përshëndetur edhe babai i dëshmorit Besim Rexhepi, Saçip Rexhepi. Kam nderin që sot gjendim pare ush për nder të ditës së shkollës fillore Besim Rexhepi dhe përvetorin e dëshmorit komin Besim Rexhepi. Ne mund të trishe qatë për dolem nga lukta, përshëndes, familjarët e dëshmorëve, kërëtorë në komunës dhe të mbërën shporësa, kam edhe një përësi për nëzëmsit. Sot mos ka cenzur nga Beogradi, apo nga Ivangradi, apo Stalingradi, por do të mësojmë original Shqip, Prishtin, Tiran, Shkup dhe Anasiltas. Ma në fund, nëzëmsve arsimtarve, juroj ditën e shkollës fillore Besim Rexhepi. Faleminderit. Prambustit e dëshmorit Besim Rexhepi u vendosën edhe kurora me lule. Me rastin e shënimit të ditës së shkollës në Komoglav, u dha edhe një program i pasur kulturo-artistik.
Fuqizimi i institucioneve të Kosovës në menaxhimin efektiv të migrimit ka qenë temë një debati që zyrtarë nga disa shtete të BE-s kanë zhvilluar me studentë të Kolegjit Universitar AAB në Ferizaj. Me këtë rast është folur për procesin e migrimit ilegal i cili përbën një sfidë për shtete në tranzicion, siç është edhe Kosova. Ambasadori Holandës në vendin ton Robert Bosch u ka bërë apel trimve që qëndrojnë këtu dhe të aktivizohen, nga se ndryshimi si pas ti vjen nga rinia dhe aktiviteti i tyre. Ambasadori i Holandës në vendin ton Robert Bosch u ka bërë thirrje sot të rinve që të angazhohen dhe të punojnë për të mirën e vendit. Gjatë një ligjëratë të mbajtur me studentët e kolegjit AAB, ndër të tjera i ka thënë se shteti ka nevojë për mendjen dhe forcën e tyre dhe se ndryshimi i vjen nga vetë ata nëse aktivizohen. T'ju themi njerëzve që të mos humbën, t'ju themi se shteti juaj ka nevojë për ju dhe nëse nuk mund ta gjeni vetveten, atëherë duhet që ju të bëni diçka për veten tuaj, të përfshini në partitë politike. Mund të thoni se nuk jeni të interesuar për politikë, por politika është interesuar për ju sepse ju duhet të aktivizoni dhe të bëni ndryshimet e duhura. Mos kritikoni dhe hezitoni, por merrni veprimet vet, ka thënë ambasadori i Holandës Robert Bosch. Ky aktivitet me studentët e këtij kolegji është bërë në kuadër të një projekti të Bashkimit Evropian, i cili në fokus ka parandalimin e imigrimit legal. Dekanja e Fakultetit të Gjuhës Angleze në këtë kolegj Venera Luni ka thënë se përveç aspektit të imigrimit, projekti ka synim të ofrimit të informacionit edhe për procesin e shkollimit dhe të punësimit në vendet e Bashkimit Evropian. Ka nevojë që të rivet Kosovës ju shpjegohet se mënyra e migrimit ilegal jo vetëm që nuk ju ndihmon, po thënë më mirë edhe i dëmton edhe më shumë. Janë disa projekte të cilat janë të ndërlidhura përmes këtij projekti të Bashkimit Evropian dhe kjo ka të bëjë jo vetëm me punën e migrimit, por edhe me punën e studimeve të mëtejme të gjeneratave të reja, pasaj mundësive të punësimit në ato vende ku një shtet i caktuar i Evropës ka nevojë për punëtorë. Ta quajmë për krah pune, po jo për krah pune të pashkolluar apo të pakualifikuar, po thjesht për të rinjtë të cilët kanë mërri edhe arsimimin e duhur, por ja që për një arsye nuk kanë pas mundësi të punësohen në Kosovë. Më thënë, kretë kjo është një rezultat i përpjekjeve të përbashkëta që të mos shkohet në një vend të caktuar ku mund të gjendet punë, të mos shkohet në mënyrë të paligjshme, e cila do t'ju rrezikonte edhe jetën, edhe shpenzime të shtuara materiale, edhe rrezikim të mirëqenies së tyre familjare, por thjesht të gjendet metoda, sepse ka mënyra dhe rrugë që çdo gjë që një i ri ka për qëllim të mërri në jetën e vet, ta bëjë edhe përmes rrugëve të cilat janë të pranueshme dhe të lejueshme ligjërisht. Fillu prej vazhdimeve të studimeve, deri të punësimi i tyre dhe qëllimi kryesor është që ata të ri, pasi të mërin një zhvillim të tyre, qoftë profesional ose arsimor, thjesht të kthehen në Kosovë, sepse Kosova është vendi i tyre. Niveli i migrimit të paleqëm që nga viti 2014 deri më sot ka shënuar rënje, kanë thënë zyrtarë nga Ministria e Punëve të Brendshme. Sipas statistikave, edhe riadresimi brenda kësaj periudhe ka qenë tepër i lartë. Sipas statistikave që ka publikuar Eurostati, Agjencioni Evropian për Statistika, në vendet e ndryshme të BE-s kanë kërkuar azil rreth 70.000 persona. Trendet kanë rënë, domethënë nuk kemi më nga mesi i shkurtit të vitit 2015, nuk kemi më qytetarë të Kosovës të cilët e kanë shu vendin për të emigruar në mënyrë të parregullt, mund të kenë ndonjë rast individual, mirë po jo në numra të mëdha siç kishin. Kjo ka ndodhur kënd ndërprerje së zati disa masa ndërmarra, qoftë nëpërmes fushatave disuese, qoftë nëpërmes aktiviteteve policore, ku policia e Kosovës ka identifikuar dhe shkatruar një numër të grupeve që kanë kontrabanduar me migrantë. Domethënë, trendet janë në rënje, nuk kemi më nga shkurt 2015 kemi më lëvizje të shumta të gjetarëve që përgjigjen. Ndërsa kemi numër të madh që shtete ndryshme po i kthejnë në Kosovë. Përmenda në fillim të takimit, janë rreth i mbi 18.000 qytetarë Kosovës që janë riadhësuar në vitin 2015, rreth 14.000 qytetarë që janë riadhësuar në vitin 2016, ndërsa për këtë më janar, shkurt dhe mars të këtij viti 2017 kemi mbi 2.000 qytetarë të Kosovës që janë riadhësuar. Shumica prej tyre janë nga Gjermania, sepse edhe kanë kërku ma shumë azil në Gjermani.
Dhe më thonë, trendit janë, aktualisht janë normalizuar, dhe më thonë, kemi levizje të gjëtarve, këta kemi përmbohat në kadrë të një foshate që kemi lancu në mars të këti viti, me mbështetjen e projektit e binarizimit e financuar nga Bashkimi Evropian. Ndryshe, projekti fuqizimi i institucionet të Kosovës në menaxhimin efektiv të migrimit, përveç aktivitetet të tjera, nënkupton edhe ligjerata e takime me grupet e interesit. Ligjerata me studentët e kolegjit AB ka qenë e para në vazhë në disa aktiviteteve tjera që pritet të mbahen në disa qendrat të Kosovës. Ndrojmë temë. Gazmend Llapashtica dhe Violeta Anika u shpallën fajtor nga gjykata themelore në Ferizaj për veprën penale vjedhje e rënd në bashkryerje. I pandehuri Llapashtica u gjykua me 1 vit e 6 muaj burgim efektiv, kurse pandehur Anika me 6 muaj burgim efektiv. Dy të pandehurit u deklaruan fajtor për veprën penale me cilën i ngarkonte akti akuzues. Njëjtit i kërkuan falje publike të dëmtuarit Zahir Shabani, dhe premtuan që do t'i kompensojnë dëmin e shkaktuar në vlerë prej 13.500 euro. Gazmend Llapashtica dhe Violeta Anika, pas pranimit të fajsis në seancën e së martës, u shpallën fajtor nga gjykata themelore në Ferizaj për veprën penale vjedhje rënd në bashkryerje. Sipas akt gjykimit të shpallur nga gjyqtari vetëm gjykues Ilir Bytyshi, i pandehuri Llapashtica u gjykua me 1 vit e 6 muaj burgim efektiv, kurse pandehur Anika me 6 muaj burgim efektiv. Pas leximit të akuzës nga prokurori qështjes Valdet Avdiu, dy të pandehurit Elarcekur u deklaruan fajtor për veprën penale me cilën i ngarkonte akti akuzues. Të njëjtit i kërkuan falje publike të dëmtuarit Zahir Shabani dhe premtuan që do t'i kompensojnë dëmin e shkaktuar në vlerë prej 13.500 euro. Sipas akuzës së prokurorisë themelore në Ferizaj, Gazmend Llapashtica dhe Violeta Anika, në bashkëveprim dhe me qëllim të përfitimit të sendeve të luajtshme, kanë marrë nga i dëmtuari Zahir Shabani shumën e tollave në vlerë prej 13.500 euro. Të njëjtit derisa ishin të ulur në një restorant në Ferizaj, ku prapa tyre ishte i dëmtuari Shabani, nga xhepi i paltos së këtij fundit, i pandehuri Gazmend i merr 13.500 euro dhe më pas largohen nga aty. Vazhdojmë me të tjera materiale. Nga janari këtij viti, deri më 14 prill, u tha se në komunën e Ferizaj janë regjistruar 272 biznese të reja. Drejtues të zhvillimit ekonomik dhe turizmit në Ferizaj theksuan se edhe qeveria komunale ka përkrahur bizneset me dhënje në shfrytëzim të pronave komunale, e kjo njëkohësisht u that ketë rezultuar edhe me rritjen e vendeve të reja të punës. Rreth 272 biznese të reja u tha të janë regjistruar në komunën e Ferizajt që nga janari i këtij viti e deri më 14 prill. Drejtues komunal të zhvillimit ekonomik dhe turizmit theksuan se bizneset ferizajase po përkrahen nga komuna e Ferizajt edhe me dhënje në shfrytëzim të pronave komunale. E kjo sipas tyre njëkohësisht po rezulton edhe me rritje të vendeve të reja të punës. Në komunën tonë në statistikat e nxjerrura nga zyra e regjistrimit të bizneseve shifet që kemi në rritje bukur të madhe të interesuarve për hapje bizneseve. Gjithashtu shifet një rritje, thashë shalma herët, ku numri totali bizneseve aktuale në Ferizaj është 11.546 biznese deri me datën 14 prill. Gjë që fletë për një interesim dhe një zhvillim të hapshëm të bizneseve në komunën tonë. Neve si drejtori kem shpall në randin e parë në zonën e Babosh 626, kem shpall 7 përfitues, ndërsa në randin e dytë të cilat këta përfitues do të jenë në këtë seancën e radhës, janë edhe 7 përfitues të tjerë, 8 përfitues të tjerë, ku nga drejtoria jonë dhe nga komuna e Ferizajt, bizneset po përkrahen me parcela, me prona, për 90 vite, 50 vite, gjë që ju lehtësojnë aty në rritjen dhe krijimin e bizneseve të tyre, si dhe në vendeve të reja të punës. Deri më tash, në bazë të statistikave që neve kemë nxjerrë, komuna Ferizajt ka ofruar bizneseve diku ofër 14 hektarë të në shfrytëzim, dhe nga këto 14 hektarë janë bënë mbi 10 milion investime,
ku ka rezultu me 270 vendet e reja të punës. Përveç kësaj, u theksua se Komuna e Ferizajt ka përkrahur edhe bizneset e vogla dhe ato fillestare. Në vesa ka përfundu përkraja bizneseve të fillestare dhe të vogla, me marveshje që kem pas me Fondacionin e Luxemburgut pre vitit kalun. Ajo ka qene hapur brej 20 marsit deri me 20 prill të këti viti, pas bisedave që kem pas dhe takimeve me krejun e Fondacionit të Luxemburgut, ka pas një interesim bukur të madhë të bizneseve, ku, si që kem thonë edhe ma herët, aty do të përfitojnë afër 70 bizneset e vogla në vlerë deri 2000 euro në mjetë. Drejtues të zhvillimit ekonomik dhe turizmit në Ferizaj bën të ditur se kanë shpallur edhe 3 projekte të cilat u tha se janë në përfundim e sipër dhe se po punojnë edhe në të tjera projekte nga viti i kaluar. Prezantim Drejtori Zhvillimit Ekonomik dhe Turizmit për këtë periudhë, neve si drejtori në vazhdim e punimeve tona dhe obligimeve, si dhe projekteve tona të cilat vë kemë para pa, deri më tani kemë shpallë 3 projekte të cilave ju janë në përfundim e sipër, kemë edhe disa projekte të tjera prej vitit të kaluar, por për momentin jemi në projekte të cilat kemë shpallë janë funksionalizimi dhe me bëhetja e zyrës e informimit të cilat do të shpallët këtë javë. Ndërtimi i shtigjeve për bicikleta nga parkulleria në drejtim të fshatit në Rëdime, në bashkëpunim me drejtorinë e infrastrukturës, ku do të jetë një projekt i përbashkët, asfaltimi rrugës të Llashkobarës në drejtim të fshatit Balaj dhe shtegun e bicikletave për në drejtim të Nërëdimës, studimin fizibilitetit për resurse turistike në Jezerc, kemë shpalljavën e kalume, kemë edhe projekte të tjera. Mësohet se Komuna e Ferizajt është në pritje të draftit final për studimin e fizibilitetit për qendrën e Ferizajt. Xhënësit e gjimnazit Ulpiana nga Lipjani kanë dalë fitues të garës rajonale të kryqit të kuq të Kosovës. Në përballje me nxënësit nga Feriza, Ishtimia e Kaçaniku kanë marrë vlerësimin më të mirë nga Komisioni Garave në ofrimin e ndihmës së parë dhe pritet që javën tjetër rajonin ton të përfaqësojë në garat republikane. Katër shkollat të mesme të rajonit të Ferizajt janë përfshirë sot në garën e ofrimit e ndihmës së parë të cilën organizon kryqi kuq i Kosovës. Nxënësit e këtyre shkollave nga Ferizaj, Lipjani, Kaçaniku, Ishtimia kanë improvisuar situata të ndryshme emergjente të ofrimit të ndihmës së parë. Më e mira ka dalë ekipi nga Lipjani, ndërsa nxënësit e kanë vlerësuar këtë garë duke thënë se krahas karakterit garus, ato e kanë edhe karakterin edukues. Sipas tyre, gara ka qenë mjaft sfiduese dhe ju jep mundësi që të përgatiten sa më mirë për ofrimin e ndihmës së parë në situata të ndryshme emergjente. Këto gora për neve janë shumë sfiduese dhe shumë të mira. E falenderojmë kryqin e kuq që na ka ofruar këtë mundësi me marr pjesë. Këto gora bën për aktivitet se për me dhonë qysh mund të me dhonë dimin e shpejt edhe qysh kështë vepru të kësi rastin në qëse ishkon shumë punë në urgjente. Po, kena bodje praktik, kena ordina ushtru këto edhe vazhdimisht në ka një formu edhe temat në cilat kena me ushtru sëtë praktika. Fillimisht kena pas së pak praktik, jena përgadit paka shumë, po normalë që kush ka mësu ose kush denë ma mirë, e shpre vetin ma mire dhe letë fitanaj që e meritan për një me fitu. Është një gërë shumë sfiduse, duke marë parasysh që këtu pogarojmë edhe me komuna tjera, do të që janë në region, duke përshi Ferizojnë, Kaçanikin edhe Lipjonin, edhe duke di që se cili konkurent ko qef me fitu, edhe neve kjo nga bënë me kuptu që na duhet me u përgadit gjithë herë ma shumë, për këtë arsye kemi dhonë rëndësi shumë kësaj gare. Bëhet e ditur si fitues i kësaj gare do ta përfaqësojë rajonin në nivel republikan. E sekretari i kryqit të kuq të Ferizajt Fuad Beluli ka thënë se me këtë po sundohet të krijohet një vendesim më i madh i nxënësve në lëmen e ofrimit të ndihmës së parë në situata të ndryshme. Synimi është vendesimi i nxënësave së parë përkëndimës ndihmës së parë gjatë ditës mund më ndodh gjithçka, kështu që është mirë mu vendisuar edhe nxënësat me pasë si i pëtë apo si vrepurët në rostet ndryshme kërë ka nevoj për ndihmë parë.
Mësohet se paraprakisht këto shkolla pjesëmarrëse janë përfshirë në gara edhe me nxënësit e shkollave të tjera të komunave Pringavin. Ky aktivitet po sinohet që të jetë tradicional dhe të përfshijë numër sa më të madh të nxënësve në procesin e aftësimit në lëmin e ofrimit të ndihmës së parë. Të ndëruar shikues, këtu po e përmbyllim këtë emision informativ. Ju faleminderit që na ndoqët dhe natën e mirë.